Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Më në fund një lajmë i mirë. Kjo është mënyra ideale për të kuruar infeksionet e fytit dhe bajamet. Infeksioni në fyt është një infeksion bakterial që mund të bëjë që fytit të ndjehet i lënduar dhe i fryrë. Nëse nuk trajtohet, mund të shkaktojë komplikacione të mëtejshme. Andaj mund të provoni disa mënyra natyrale në shtëpi për të gjetur lehtësime nga simptomat tuaja dhe për të rikthyer sistemin tuaj imunitar në rrugën e duhur. Vitamina D. Studimet kanë treguar se vitamina D luan një rol të rëndësishëm në mbajtjen e sistemit imunitar të fortë. Marrja e dozave të saj të përditshme të vitaminës D mund të ndihmojë në parandalimin e infeksioneve në fyt, si dhe shërimin e tij. Çaji bimor. Çaji bimor është ilaç i përsosur për të zbutur fytin tuaj. Kjo mund të ndihmojë në lehtësimin e dhimbjeve gjatë trajtimit të inflamacionit. Çaji i kamomilit është i ngarkuar me antioksidantë, që mund të ndihmojë në zvogëlimin e dhimbjeve, entjeve dhe skuqeve. Çaji i lule radhiqeve është një tjetër ilaç i dobishëm. Trajton infeksionet duke i dhënë sistemit tuaj imunitar një nxitje. Uthulla e mollës. Uthulla e mollës është një antibakterial natyral në saj të acidit acetik që përmban. Vaji mentes. Vaji mentes është një ilaç natyral për dhimbjen e fytit. Ai përmban mentol, i cili shkakton një ndjesi ftohje në fyt dhe ka efekte qetësuese në trup. Thjesht shtoni 2 pika vaj në një gotë me ujë dhe konsumoheni. Mjalti i papërpunuar. Mjalti i papërpunuar ka fuqi shëruese, falë aftësive antibakteriale. Ajo ka aftësinë për të krijuar një pengesë mbrojtëse për parandalimin e infektimit. Mjalti i papërpunuar gjithashtu ndihmon në nxitjen e sistemit imunitar dhe antioksidantëve të shumtë. Gjithashtu, të ndihmon në zbutjen e dhimbjeve të fytit. Bajamet janë një pjesë e sistemit limfatik, i cili qëndron në rreshtin e parë të luftimit kundër infeksioneve. Megjithatë, heqja e bajameve nuk do të thotë rritje ndjeshmërisë ndaj infeksioneve. Infeksioni i bajameve duhet trajtuar në mënyrë për të shmangur komplikacionet. Komplikacionet më të shpeshta të kësaj patologjie, në mënyrë të veçantë, kur shkaktari është streptokoku i grupit B, janë artriti, infeksionet të zemrës, infeksionet të veshkave, e deri në pamjaftueshmëri të plotë të veshkave, infeksionet të veshit, të sinusit dhe të tjera. Komplikacion tjetër është abcesi, grumbullimi i qelbit në pjesën anësore të bajameve. Kjo ndodh zakonisht pas disa ditësh pas fillimit të sëmundjes. Por kur rekomandohet heqja e bajameve? Në rastin e infeksioneve kronike, afërsisht të përcaktuar si 7 epizode të vitit, mund të rekomandohet heqja e bajameve. Gjithmonë me konsultën e mjekut specialist. Pacientët e cilët kanë hequr bajamet janë ende të mbrojtur nga infeksionet si rezultati i aktivitetit të pjesëve të tjera të sistemit imunitar. Nëse mjekimet bëhen të kohëve të duhura, ecuria e këtyre infeksioneve është mjaft i mirë. Kujdesi për infeksionin e bajameve. Infeksionet e bajameve duhet të trajtohen me shumë kujdes për të shmangur ndërlikimet e mëvonshme. Natyrisht, trajtimi bëhet në bazë të ekzaminimit laboratorik në mënyrë të veçantë të bazës së rezultateve të kultesës së fytit, e cila përcaktohet në disa lloje të antibiotikëve, ndaj të cilat janë të ndjeshëm bakteret shkaktare. Në rastin e infeksioneve virale, nuk duhet të përdoren antibiotik. Pjesa e rëndësishme e trajtimit të këtij infeksioni është qetësimi i simptomeve klinike, si për shembull, përdorimi i paracetamolit ose në rastin e temperaturës së lartë dhe dhimbjeve të kokës. Mjaft pozitive në kushtet e shtëpisë rezulton dietat e gargara me ujë me krip. Gjithashtu mund të përdorni edhe tableta dezinfektuese që treten në gjuhë. Gjatë kësaj periudhe, është e rëndësishme të përdorni lëngje të ngrohta për të lehtësuar gëlltitjen dhe për të qetësuar temperaturën e lartë. Infeksioni i bajameve mund të zgjasë nga 1 deri në 3 javë në varësi të shkaktarit. Në rastet kronike ajo mund të trajtohet me heqjen kirurgjikale të tyre. Përcaktimi i mjekut apo vendimi për heqjen e bajameve i takon vetëm mjekut specialist. Asnjëherë mos u drejtoni në farmaci për të zgjidhur antibiotikët. Duhet të merrni vetëm me recetën e mjekut. Dozat e larta të vitaminës C rekomandohet të merren gjatë gjithë periudhës së ftohjes. Kjo vitaminë shërben për të rritur efikasitetin e luftës kundër infeksionit. Rëndësi ka në jetën e përditshme forcimi i sistemit imunitar
nëpërmjet një ushqyesi të shëndetshëm dhe aktivitetit të përditshëm sportiv. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Një nga problemet shëndetësore më të përhapura gjatësinës së vjeshtës dhe të dimrit janë infeksionet e bajameve dhe të grykëve. Këto infeksione prekin kryesisht fëmijët, por nuk përjashtojnë as të rriturit. Infeksionet e bajameve shkaktohen kryesisht nga bakterie nëpërmjet ushqimeve të konsumuara, por edhe ajrit të ndotur dhe të ftohurës. Sipas të dhënave, bakteriet përgjegjëse për këto infeksione janë kryesisht stafilokoku, streptokoku, myku dhe virozat. Infeksione shoqërohen me probleme të tilla si vështirësi në gëlltitje, njolla të bardha në formë rrethore dhe skuqje e bajameve. Simptomat më të zakonshme të problemeve të bajameve janë djegja e fytit, humbja e oreksit, fryrja e gjendrës limfatike në anët të qafës dhe fyti, ethe, temperaturë dhe dhimbje të fytit. Ekspertët nuk përjashtojnë as humbjen e dëgjimit, vështirësi në të folur, dhimbje të veshit dhe erë të keqe të gojës. Por si të përdorni sodën e bukës për shërimin e bajameve? Gjyshet dhe nëna tona kanë gjetur zgjidhjet që sa do të çuditshme t'ingëllojnë, funksionojnë në të vërtetë kundër këtyre infeksioneve të dhimbshme. Pikërisht sipas traditës së gjyshes, ju mjafton të keni një copë napë ose garzë sterile të njomë me pak ujë të ftohtë dhe të lyeni me sodë buke, dhe me të pastroni bajamet ose fytin ose pjesët e brendshme të saj. Është pak sa e sikletshme, por rezultati i pastrimit të bajameve dhe fytin nga infeksionet ose qelbëzimi është shumë i efektshëm. Edhe gargara me sodë buke është një tjetër trajtim më i rëndësishëm për shëndetin e bajameve tek të rriturit dhe fëmijët. Ju duhet të përzieni 125 ml ujë të vakët me një lugë çaji me sodë buke. Përzieni mirë dhe bëni gargar, duke mbajtur kokën lart në mënyrë që tretësira të arrijë deri te bajamet. Kjo gargar duhet bërt patjetër një herë në ditë. Mjalti me hudhër. Për këtë trajtim ju nevojitet një lugë gjethe me mjalt dhe 4 thelpinj hudhër të shtypur fort. Ato duhet të përzihen në 250 ml ujë. Kjo tretësirë duhet pirë 3-4 herë në ditë për rreth 4 ditë me radhë. Në fillim duhet të pini gjysmën e gotës së lëngut dhe më pas ta hani grimcat e mbetura në fund të gotës. Hudhra ju mbron me efikasitet kundër infeksioneve dhe zbut e ndje në bajameve. Borzilok me limon. Zjeni 10-12 gjethe borziloku në rreth 400 ml ujë. Lejeni të zjejë për 10 minuta, pastaj më pas e gulloni. Shtoni lëngun në një limoni, një lugë çaj me mjalt dhe 2 gram piper të zi. Kjo kur duhet pirë 3 herë në ditë për rreth 3 ditë. Kripë dhe piper i zi. Piperi i zi shërben me efikasitet kundër sekrecioneve dhe largon infeksionet. Sipas informacioneve, kripa shërben si disinfektues, ndërsa limoni lufton bakteriet. Në një tenxhere hidhni 250 ml ujë. Shtoni një lugë gjethe me lëng limoni, një lugë çaj me piper kokër dhe më një maj lugë me çaj me krip. Pasi të keni zjerë së bashku për 5 minuta, kulloheni çajin dhe shtoni një lugë çaj me mjalt. Ky çaj duhet pirë 3-4 herë në ditë, çdo ditë derisa bajamet të shërohen plotësisht. Një tjetër çaj rekomanduar për shëndetin e bajameve është edhe ai me xhenxhefil, mjalt dhe limon. Ky çaj lufton bakteriet, infeksionet dhe rrit rezistencën e trupit ndaj këtyre problemeve. Bajamet e inflamuara ose të qelbëzuara është një nga shenjat më frustruese të ftohjes. Për këtë problem, nuk ka asnjë zgjidhje magjike, por ju duhet të bëni një sër gjërash që të ndihmoni dhe qetësoni dhimbjen. Këto të fundit japin temperaturë, ndaj do të ishte më mirë të bëni gjithçka që keni në dorë për të kuruar brenda pak ditësh. Mjalti. Shpeshherë, laringiti shoqërohet me dhimbje fyti. Qendra mjekësore e Universitetit të Marylandit rekomandon konsumimin e mjaltit disa herë në ditë për të qetësuar fytin, sidomos kur vuani nga bajamet ose irritimi i tij. Uji i kripur. Për të ndihmuar në eliminimin e çdo bakterie, mund të jetë i shkaktuar nga laringiti, rekomandohet gargar me ujë të kripur. Përzieni 1/4 deri në 1/2 e lugës së çajit me krip në një gotë me ujë të ngrohtë. Mbasi i keni përzier mirë së bashku, bëni një gargar me këtë pije. E bëni për të paktën 1 minutë dhe në mënyrë që të qetësoni të gjitha infeksionet e fytit. Hudhra.
Udhra përmban substanca azotike, kalium, selen, kalcium, magnez, acid sulfurik dhe fosforik, vitamina C, D dhe B, më shumë se 400 përbërës minerale të ndryshëm, duke përfshirë këtu antioksidues të cilat gëzojnë një sër vetësh pozitive terapeutike. Ju mund të përtypni një thel pudhur në mënyrë që të aktivizoni enzimin alicin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.